Veprat penale në lidhje me taksat dhe tatimet. Me vepra penale në lidhje me taksat dhe tatimet kuptohen ato vepra, veprime ose mosveprime të kundërligjshme, të kryera me dashje dhe me qëllim për t'u shmangur pagimit të taksave dhe tatimeve në forma e mënyra të ndryshme. Fshehja e të ardhurave. Fshehja apo tregimi i rremit të ardhurave ose objekteve që i nënshtrohen tatimeve dhe taksave, kur më parë janë marrë masa administrative, përbën kundravajtje penale dhe dënohet me gjob ose burgim gjerë në 2 vjet. Nga ana objektive, fshehja e të ardhurave ose objekteve që i nënshtrohen tatimit dhe taksave kryhet në forma dhe mënyra të ndryshme, si për shembull duke i fshehur në një vend që nuk mund të zbulohen nga organi shtetëror i ngarkuar për regjistrimin e pasurisë. Nga ana subjektive, kundravajtja kryhet gjithmonë me dashje dhe qëllimi përfitimi material. Neni 181. Mospagimi i taksave dhe tatimeve. Mospagimi i taksave dhe tatime brenda afatit të caktuar, me gjithë mundësinë e pagimit të tyre nga personi ndaj të cilit janë marrë më parë masa administrative për këtë qëllim, dënohet me gjob ose burgim gjerë në 3 vjet. Nga ana objektive, krimi kryhet me mosveprim, me qëndrim pasiv të subjektit, duke mos paguar tatimet dhe taksat e vendosura nga organi shtetëror kompetent në bazë të ligjit në fuqi. Nga ana subjektive, krimi mund të kryhet vetëm me dashje, ndërsa personat zyrtar që nga pakujdesia nuk e paguajnë tatimin dhe taksen për të cilën detyrohet ndërmarrja e tij dhe mund të dënohet për krim në detyrë. Neni 181A. Moskryrja e detyrimeve nga organet tatimore, shtuar me ligjin 8279, datë 15/1/1998, neni 2. Moskryrja e detyrimeve që lidhen me vjeljen brenda afatit të caktuar ligjor të taksave dhe tatimeve nga punojësit e organeve tatimore dhe punojësit e tjerë zyrtar që janë të ngarkuar me këtë detyra, kur bëhet për fajin e tyre dhe i sjell shtetit dëm me vlerë më të vogël se 1 milion lek, dënohet me gjob deri në 2 milion lek. Kur vlera është më e lartë se 1 milion lek, dënohet nga 3 deri në 10 vjet burgim. Nga ana objektive, krimi kryhet me mosveprim që shprehen me moskryerjen e detyrimeve që lidhen me vjeljen brenda afatit të caktuar ligjor të taksave dhe tatimeve. Nga ana subjektive, krimi i moskryerjes së detyrave që lidhen me vjeljen e taksave dhe tatimeve kryhet me faj që shprehet me dashin ose pakujdesinë e tyre. Neni 182. Ndryshimi në aparatet matëse. Ndryshimi apo ndërhyrja në aparatet, arkat matëse, regjistruese e të lëshimit të kuponave apo përdorimi i aparateve dhe arkave të ndryshuara apo lejimi i përdorimit nga të tjerët i aparateve dhe arkave të parregullta me qëllim shmangjen nga pagimi i plotë i tatimit përbën kundravajtje penale dhe dënohet me gjob ose burgim gjerë në 2 vjet. Nga ana objektive, vepra penale kryhet me veprime aktive ose mos veprime të kundërligjshme me mënyra dhe forma të ndryshme. Nga ana subjektive, kundravajtja kryhet me dashje dhe me qëllim shmangje nga pagimi i plotë i tatimit dhe motivet janë kurdoherë interesi privat. Neni 183. Falsifikimi i monedhave ndryshuar me ligjin 8733, datë 24/2/1, neni 50. Falsifikimi ose vënia në qarkullim e monedhave të falsifikuara dënohet me burgim gjerë në 5 vjet. Po kjo vepër, kur kryhet në bashkëpunim më shumë se një herë ose ka sjell pasoja të rënda, dënohet me burgim nga 5 gjerë në 15 vjet. Nga ana objektive, krimi kryhet në 2 forma: a. falsifikimin e monedhave, b. vënien në qarkullim të monedhave të falsifikuara. Nga ana subjektive, krimi i falsifikimit apo vënies në qarkullim të monedhave të falsifikuara kryhet me dashje të drejtë për drejtë dhe me qëllim përfitimi. Neni 184. Falsifikimi i letrave me vlerë, ndryshuar me ligjin 8733, datë 24/2/1, neni 51. Falsifikimi ose vënia në qarkullim e çeqeve, kambialeve, kartkrediteve, çekulltarve ose letrave të tjera me vlerë të falsifikuara dënohet me burgim gjerë në 5 vjet. Kur kjo vepër kryhet në bashkëpunim më shumë se një herë ose ka sjell pasoja të rënda, dënohet me burgim nga 3 gjerë në 10 vjet. Nga ana objektive, krimi kryhet me veprime aktive të kundërligjshme nëpërmjet falsifikimit të letrave me vlerë. Nga ana subjektive, krimi kryhet me dashje të drejtë për drejtë dhe me qëllim fitimi. Neni 185. Prodhimi i mjeteve për falsifikim. Shtuar paragrafi i 2 me ligjin 8733, datë 24/2/1, neni 52. Prodhimi apo mbajtja e mjeteve për të falsifikuar monedha, çeqe, kambiale, kartkredite,
çek udhëtari apo të tjera letra me vlerë dënohet me gjobë ose me burgim nga 1 deri në 3 vjet. Po kjo vepër kur kryhet në bashkëpunim më shumë se një herë ose ka sjell pasoja të rënda, dënohet me burgim nga 3 deri në 10 vjet. Nga ana objektive, krimi kryhet me veprime aktive ose me mosveprime të kundërligjshme që shfaqen me përdorimin ose mbajtjen e mjeteve të ndaluara për falsifikimin e monedhave apo letrave me vlerë. Nga ana subjektive, krimi kryhet me dashje të drejtë për drejtë dhe me qëllim për të nxjerrë përfitime materiale. Në 186, falsifikimi i dokumentave. Ndryshuar me ligjin 9188, datë 12/2/2004 neni 4. Falsifikimi ose përdorimi i dokumentave të falsifikuara dënohet me burgim deri në 3 vjet dhe me gjobë nga 200.000 deri në 600.000 lekë. Kur kjo vepër kryhet në bashkëpunim ose më shumë se një herë apo ka sjell pasoja të rënda, dënohet me burgim nga 6 muaj deri në 4 vjet dhe me gjobë nga 300.000 deri në 1 milion lekë. Kur falsifikimi bëhet nga persona që ka për detyrë të lëshojë dokumentin, dënohet me burgim nga 1 vit deri në 7 vjet dhe me gjobë nga 500.000 deri në 2 milion lekë. Nga ana objektive, krimi kryhet në 2 forma kryesore: me anë të falsifikimit të dokumentave, të ndryshimit të identitetit apo moshës, dhe me përdorimin e dokumentave të falsifikuara. Nga ana subjektive, krimi kryhet me dashje direkte. Neni 186A. Falsifikimi kompjuterik, shtuar me ligjin 10.023, datë 27/11/2008. Neni 18. Futja, ndryshimi, fshirja apo heqja të dhënave kompjuterike, pa të drejtë për krijimin të dhënave të rreme me qëllim paraqitjen ose përdorimin e tyre si autentike, pavarësisht nëse të dhënat e krijuara janë drejt për drejt të lexueshme apo të kuptueshme, dënohet me burgim nga 6 muaj deri në 6 vjet. Kur kjo vepër kryhet nga personi që ka detyrë ruajtjen dhe administrimin e të dhënave kompjuterike në bashkëpunim më shumë se një herë apo ka sjell pasoja të rënda për interesin publik, dënohet me burgim 3 deri në 10 vjet. Në vitin 2008, me ligjin 10.023, u shtua në ligjin penal dhe neni për falsifikimin kompjuterik, duke parë shtimin në mas të këtyre rasteve. Neni 187, falsifikimi i dokumentave shkollore. Falsifikimi apo përdorimi i dokumentave shkollore të falsifikuara dënohet me gjobë ose burgim deri në 3 vjet. Kur falsifikimi bëhet nga persona që ka për detyrë të lëshojë dokumentin, dënohet me gjobë ose me burgim deri në 5 vjet. Nga ana objektive, krimi i falsifikimit kryhet me veprime aktive të kundërligjshme që qëndrojnë në përgatitjen e të dhënave të rreme, si në vend të notave të ulta, të vendosen nota të larta në diploma, duke dhënë diplomë një personi që nuk e ka kryer shkollën. Nga ana subjektive, krimi kryhet me dashje të drejtë për drejtë. Neni 188. Falsifikimi i dokumentave shëndetësore. Falsifikimi apo përdorimi i dokumentave të falsifikuara shëndetësore dënohet me gjobë ose burgim deri në 3 vjet. Kur falsifikimi bëhet nga personi që ka detyrë të lëshojë dokumentin, dënohet me gjobë ose burgim deri në 5 vjet. Nga ana objektive, krimi kryhet në 2 forma: me falsifikim të dokumentave shëndetësore, duke paraqitur të dhëna të rreme, me përdorim të dokumentave shëndetësore të falsifikuara. Nga ana subjektive, krimi kryhet me dashje të drejtë për drejtë. Neni 189. Falsifikimi i letërnjoftimeve, i pasaportave ose i vizave, ndryshuar në ligjin 9188, datë 12/2/2004 neni 5. Falsifikimi ose përdorimi i letërnjoftimeve, i pasaportave o vizave të falsifikuara dënohet me burgim nga 6 muaj deri në 4 vjet dhe me gjobë nga 400.000 deri në 1 milion lekë. Kur kjo vepër kryhet në bashkëpunim ose më shumë se një herë apo ka sjell pasoja të rënda, dënohet me burgim nga 6 muaj deri në 5 vjet dhe me gjobë nga 600.000 deri në 2 milion lekë. Kur falsifikimi bëhet nga personi që ka detyrë të lëshojë letërnjoftimin, pasaportën apo vizën, dënohet me burgim nga 3 deri në 7 vjet dhe me gjobë nga 1 milion deri në 3 milion lekë. Nga ana objektive, krimi kryhet në 2 forma: me anë të falsifikimit të dokumentave, letërnjoftimeve, pasaportave apo vizave dhe me anë të përdorimit të këtyre dokumentave. Nga ana subjektive, krimi kryhet me dashje direkte, qëllim përfitimi të çdo gjëje qoftë edhe në natyrë. Neni 190, falsifikimi i vulave, i stampave e i formularve, ndryshuar me ligjin 9188, datë 12/2/2004, neni 6. Shtuar me ligjin numër 9275, datë 16/9/2004, neni 15. Falsifikimi ose përdorimi i vulave, i stampave e i formularve të falsifikuar ose paraqitja rrethanave të rrem në këto të fundit, që u drejtohen organeve shtetërore, dënohet me burgim nga 6 muaj deri në 4 vjet dhe me gjobë nga 400.000 deri në 1 milion lekë.
Kur kjo vepër kryhet në bashkëpunim ose më shumë se një herë apo ka sjell pasoja të rënda, dënohet me burgim nga 6 muaj deri në 5 vjet dhe me gjop nga 600.000 deri në 2 milion lekë. Kur falsifikimi bëhet nga persona që ka për detyrë hartimin e tyre, dënohet me burgim nga 3 deri në 7 vjet dhe me gjop nga 1 milion deri në 3 milion lekë. Nga ana objektive, krimi kryhet me veprime aktive që shfaqen me prodhimin e vulave të falsifikuara. Nga ana subjektive, krimi kryhet me dashje direkte dhe motive interesi për përfitime të ndryshme. Neni 191. Falsifikimi i akteve të gjendjes civile. Ndryshuar me ligjin 9188, datë 12/2/2004, neni 7. Falsifikimi apo përdorimi i akteve të gjendjes civile të falsifikuara dënohet me burgim nga 3 muaj deri në 2 vjet dhe me gjop nga 300.000 deri në 600.000 lekë. Kur kjo vepër kryhet në bashkëpunim ose më shumë se një herë apo ka sjell pasoja të rënda, dënohen me burgim nga 6 muaj deri në 4 vjet dhe me gjop nga 500.000 deri në 1 milion lekë. Kur falsifikimi bëhet nga personi që ka për detyrë të lëshojë aktin, dënohet me burgim nga 1 deri në 5 vjet dhe me gjop nga 1 milion lekë deri në 3 milion lekë. Nga ana objektive, krimi kryhet në 2 forma, me anë të falsifikimit të të dhënave në regjistrimin e akteve të gjendjes civile. Nga ana subjektive, krimi kryhet me dashje direkte nisur nga motive të ndryshme interesi. Neni 192. Prodhimi i mjeteve për falsifikim të dokumentave. Prodhimi apo mbajtja e mjeteve për të kryer falsifikimin e dokumentave përbën kundravajtje penale dhe dënohet me gjop ose burgim deri në 2 vjet. Nga ana objektive, kundravajtja penale kryhet me veprime aktive ose mos veprime të kundërligjshme që shprehen në prodhimin e mjeteve për falsifikimin dhe mbajtjen e mjeteve për falsifikim. Nga ana subjektive, krimi, kundravajtja penale e prodhimit të mjeteve të falsifikimit ose mbajtja e mjeteve për falsifikim kryhet me dashje. Neni 192A. Zhdukja dhe vjedhja e dokumentave. Shtuar me ligjin 8733, datë 24/1/2001. Neni 53. Asgjësimi me çdo mënyrë i dokumentave të arkivit ose bibliotekës, si dhe zhdukja e vjedhja e dokumentave që janë të një rëndësie të veçantë në kundërshtim me kërkesat e ligjit, dënohen me gjop ose burgim deri në 3 vjet. Vjedhja e dokumentave të arkivit ose bibliotekës që janë të një rëndësie të veçantë ose eksportimi i tyre në kundërshtim me kërkesat e ligjit, dënohen me gjop ose burgim deri në 5 vjet. Nga ana objektive, krimi kryhet në disa forma si zhdukja, djegja ose grisja e dokumentave, si ato të Gjën Buzukut për shembull. Nga ana subjektive, krimi kryhet me dashje, me qëllim përfitimi material ose nxitur nga motive të ndryshme të dobta. Neni 192B. Hyrja e paautorizuar kompjuterike, shtuar me ligjin 8733, datë 24/1/2001, neni 53. Hyrja e paautorizuar apo në tejkalim të autorizimit për të hyrë në një sistem kompjuterik a në një pjesë të tij, nëpërmjet cënimit të masave të sigurimit, dënohet me gjop ose burgim deri në 3 vjet. Kur kjo vepër kryhet në sistemet kompjuterike ushtarake, të sigurisë kombëtare apo të rendit publik, të mbrojtjes civile, të shëndetësisë apo të çdo sistemi tjetër kompjuterik me rëndësi publike, dënohet me burgim nga 3 deri në 10 vjet. Ky nen është shtuar në vitin 2001, por me shtimin e rasteve nga përdorimi masiv i internetit është ndryshuar paragrafi i parë me ligjin 9686, datë 26/2/2007, neni 13, më vonë është ndryshuar dhe me ligjin 10023, datë 27/11/2008, neni 19.